Dhe edhe pse protesta ka përfunduar zyrtarisht, ne do të shkojmë përpara kryeministrisë lidhe me Esiona Konomin. Esiona, nëse mund të na thuash çfarë ndodh në këto momente në kryeministri, ku me sa shoh ka nisur edhe përgatitur për pastrimin e ambientit aty para, apo jo? Ajo që ka ngelur në kryeministri është shenja e bojës ju drejtua godinës e qeverisë, njëkohësisht po ashtu ka ngelur edhe disa mjetet pirotehnike plase që u hodhën drejt ambientave të kryeministrisë. Siç ju shikoni, katror të verdh janë vendosur nga policia dhe specialistët e saj kanë mbledhur tashmë të gjitha, po themi ato që mund të quhen prova të kësaj aksioni protestues, si dhe kanë marrë proces verbal për gjithçka kanë konstatuar dhe vazhdon të ketë ende këtu të pranishëm efektiv të policisë dhe specialistë që po mbajnë të gjitha shënimet e duhura dhe po dokumentojnë ngjarjen, ndërkohë që nga ana e Gardës së Republikës ju po shikoni se është duke u çmontuar dera metalike që ishte vendosur për të mbrojtur hyrjen kryesore të kryeministrisë. Sigurisht që gjatë kohës që pati po themi sulme përmes bojës, flakadanëve, mjetëve shpërthyese, nga taraca e kryeministrisë u zhvilluan monitorime jo vetëm përmes kamerës së lëvizjes, por edhe përmes efektive të specializuar të policisë që monitoruan nga lart. Ndërkohë që vazhdon të rikthehet të normalitetit kryeministria duke filluar së pari me çmontimin e derës mbrojtëse, ndërkohë që bulevardi dëshmorët të kombit është pjesërisht i bllokuar sepse këtu ku ne ndodhe, mendimin e operatorit do të shohim se skena është duke u çmontuar dhe përsa kohë çmontimi i saj nuk ka përfunduar ende, qarkullimi i automjeteve nuk është ende i mundur në bulevardin dëshmorë të kombit, por të dyja anë të Unazës edhe në bulevardin Jean d'Arc edhe në atë Bajramsuri ka filluar qarkullimi normal i automjeteve, vetëm ky segment nga kryeministria deri tek po themi në tek ura e Dajtit është ende i bllokuar, ndërkohë që sa u takon organizatorëve janë duke çmontuar atë po themi sken që kishin të montuar për të përdorur nga ata që folën në këtë protestë opozitare, ndërkohë që do na ndihmojnë në krahun tjetër me pamje operatori ynë për të parë se si nga ana e mirëmbajtësve të krye qytetit ka filluar pastrimi i ambientit kryesisht nga letrat, pankartat apo shishet metalike, shishet më fal plastike të ujit që janë përdorur nga ana e protestuesve, të cilët duke u larguar bashkë me Sali Berishën nuk i morën me vete ato që kishin mbajtur në përduar, po i lanë në trotuar dhe ka filluar tashmë pastrimi i saj sikundërsa po. E kemi parë në tre momente këtë shesh për para kryeministrisë sot. Në lidhje në ABC Live që bën në fillim bashk, ku ishte bosh dhe po përgatitej për të mbritur aty protestuesit, pastaj e pam momenti që u mbush me protestues, podiumi i ngritur u mbajtën fjalimet dhe tani e shohim do shta dhe me mbeturina të ndodhura në këto momente dhe me pastrimin apo çmontimin e skenës nga ana e punëtorve. Nëse mund ta thuash pak më që se ke parë nga afër për pjesën e pjesëmarrjes, si ka qenë pjesëmarrja në këtë protest sot? Nuk mund të jap sigurisht një shifër edhe asnjë vlerësim krahasues me protestat e mëparshme, për shkak sepse po themi dendësia protestuese nuk ishte e shpërndarë një lloj, afër podiumit kishte një prezencë të lartë protestuesish, por kjo nuk ishte e njëjtë në fund po themi të kordonit të protestuesve që ishte nga po themi ura e Lanës edhe hotel Dajti, pra edhe pse grumbullimi i njerëzve vazhdonte po themi për te i urës së Lanës, dendësia tyre ishte e ndryshme, pra nuk është se mund të flasim për të njëjtën dendësi si që ishte në fillim të podiumit ku ne ishim vendosur me kamera tona. Gjithsesi, ka gjithmonë një debat për shifrat ku njëra palë gjiron me një kamerë që tregon pjesëmarrje shumë të lartë dhe ajo është kamera e organizatorëve të protestës, të tjerë që janë kritik gjirojnë më në lartësi nga ajri përmes dronëve dhe konfirmojnë që shifrat nuk janë aq optimiste sa deklarohen nga ana e atyre që e thirrën këtë protestë. Gjithsesi, në përshtypjen time kishte një përgjigje të qytetarëve ndaj thirrjes së opozitës për një protest. Megjithatë, kjo pjesëmarrje nuk më la shijen e një revolucion në asnjë rast. E kuptoj. Esora, faleminderit.